Një kryq 15 metra i gjatë, është problemi fundit në qytetin e Tetovës. Ky kryq u bë moll sheri edhe në këshillin e komunës Tetovës, duke acaruar fjalët mes këshilltarëve të BDI-s dhe shefit të inspektoratit komunës Tetovës. E ne sot kemi dalur të pyesim qytetarët, për të pyetur ata se si e komentojnë vendosjen e kryqit 15 metra në kodrën e diellit, dhe a janë të mendimit se askush nuk e ka ditë për atë? Ka ato që e kanë vënë këtu interesuje. Po, po. E kanë vënë një kryq, diku 15 metra të nalta që në kodër dielli, nuk e di a dini. E kum po. Çka mendoni për to? S'di si them. Po e vendu, po do të vendu në atë parcelën që që i takon kishës, po them, do të mund të jese. Po është vendu pa leje. Po pa leje, po jo, s'është më pa leje, nuk mund. Gjithaj kryq pa leje? Jo, mëre. Menon që dikush e dira? A, po si, jo, pa tjetë. Po e dina të që e ka vendu atje. Po nuk di se çfarë thamë unë. A do të hiqet ajo? Se ajo si e ka vendos komuna, unë nuk e di. Komuna i ka ato punë ti bëje. Kisho kjo të ta, se pa ka shumë, mund të kënë di, ta ma. Me sigurit i shka ka ati, se bash pa pas di shka nuk mund nuhet ajo hope. Po, dhe 15 metra, falemnerë shumë. Ja, ja, unë të bëhet ajo veç ashtu. Edhe unë kisha mujtë me e quni sen me emnu atë e, ma. Edhe për... Aja ka di shka një përparsi i dikoni, ka dhonë dikush gisht. Shto misli dhe za kërstët stave në vo, po po vashapka? Pa ne dhëm kërko që slushëm dhe ka e stave në... ...od mënatit shëtë kompleks. Ne dhëm shto shmetat dhe... ...të ne e stave më... Ima reakci o të rajanit e... Pa në reakci ima që ku kësh... Ja ku ne kërtë që vidin e që druge. Ama kako što slušam ja, kako što mi potem deka, to bilo na umanastički kompleks. Da. Treba da stoji ili ne? Ne znam, ja nadležen da kažem. Što da li treba? Treba da stoji tamo ili ne? Pa ako ga namesti, ili ako je... Ako je u dvorot na crkva, da? Tuka ima i crkva. Tuka ima i crkva, ne li? Ima i drugi krstoj, ne tamo toj. Da. Би требало да е легално стајан, не би требало да е... Ако е стајан во нормално место, нема потреба да се буни народот. Ако не е стајан... Кој ше регул ке пун, нук он регул. Нук кој ше регул че кам пнува, че на? Нук кој ше дуат треспектуат венди, лиги, ју е легален, че все още дуат кркуе леје, што се сенце, дуат бод, мене лиѓоре. Мендој се неве на се кишкан, лиѓоре нук на киш пенгува. Мене дуат Në basë ligjit duhet punohet, me thonë, duhet respektohet, ligjit, ndjenjat e qytetarëve kretë shumë. Në kodër djelit e kanë vënu një kryq, dikun 15 metra të lartë. Që komenton? Që komenton, ajo s'ka komentat e duhet të dalë në fund, pikë. Duhet të hiqet, a? S'ka, të asë lejë, s'ka në norë, asë një sente, jo, është pa urbano. A mendoni se dhe kush pak e ka ditë? Po ato pa më ditë kërkush që nuk mundet ashtu. Kush mund të vje ke shpeja jote që nuk ta din? A une që së në vipi që tërkon të të ke shpeja jote, ajo është pak ato që janë a gje. A do të mu lërgua? Pa tjetër, iqë në diskutim s'ka. Pa, për të iqë të di, për të iqë të kanë marrë vjeshtë, që më para. Tu që kanë ditë, a? Pa, pa kanë ditë. A duhet të hekën? Pa duhet të hekën, ma se hekën. Unë i kryqa që e në kodër djeli, dikun 15 metrat nërë. Si e komentojni? Valet egzistojnë që nuk në bëhet qifi hiq, po nuk e di pse, e nësi. A me ndoni se qash ato në aq nuk e ka ditë kërkush? Unë për viti, unë se kom ditë. Jo, jo, në për institucioneve, me ndoni. A me ndoni se bash hiq se kanë ditë? Sma mërmendje. S'ma mërmendje. Ka, sigurisht ka dikundi bisedime. Për ju zëdrish, shka do me thonë e kryqi 15 metrat? E kryqi është provokaci. Se për kishën nuk asë se në na kemi më rau gjami në gje, në kishën që e kanë vunë, nuk asë, ama qatë kryqin që e kanë vunë veç, aja është vishë prej notit tonë, që kemi vunë gjami në. Provokusa? Qaj që jo këne onë. Po, e tash qa përthoni me bojë institucionin? Yes. Kujt për jahud? Me marveshje, me kuptim, me mirë kuptim. E kujt për jahud mi fajnë? A ka fajtor kjo? Po, kështu normal që ka fajtor. Fajtor. Ma, te për ne imi. E për deri sa ka mendime ndryshe, kryqi vion të mbetet në kodrën e djelit.
Ende nuk dihet nëse komunet e Tovës do të zihet ngushtë dhe a do të mund t'i përballoj grupit të VMRO Dëbëmënes me të cilët janë në bashkëpunim edhe në këshillin e komunës të Tovës. Nuk dihet nëse Bilal Kasami do i kaloj këto barikada për të hequr kryqin e vendosur palejen kodër djelit, apo do të bi në dy gjojnë para tyre.